nga periudha më e vështirë te xhelozia për Egzonen, Beatrix rrëfehet për herë të parë. Triksa ka qenë një ndër banoret më të komentuara gjatë qëndrimit të saj në Big Brother VIP Albania. Ajo ka treguar eksperiencën e saj brenda shtëpisë dhe ka rrëfyer se si e ka përjetuar periudhën pas daljes. Kanë kaluar disa faza pas daljes. Në fazën e parë kam qenë shumë e inatosur me veten time se si i kisha përjetuar gjërat aty brenda dhe se si e kisha ndrydhur veten. Faza e dytë ishte kur vura në peshorit të mira dhe të këshiat dhe e parë që kishte më shumë të mira brenda shtëpisë. Ndërkohë këngëtarja ka thënë gjithashtu se i kishte shumë të vështirë përballjen me realitetin. Ditët e para kanë qenë shumë të vështira për mua. E kisha të vështirë të isha prezente, të lidhesha me realitetin. Ai rrugëtim kish mbaruar, isha para televizorit dhe ndjehesha shumë çuditshëm. Jam shkëputur duke i parë banorët pasi rrugëtimi im kish përfunduar. Gjatë intervistës së saj, Triksa gjithashtu përmendi edhe disa nga konkurentët e tjerë që kanë dalë nga shtëpia e Big Brother. Njëra prej tyre ishte edhe Egzona, me të cilën ajo ka patur marrëdhënie jo shumë të mira, për shkak të situatave që janë krijuar aty brenda. Ajo tha se kishte biseduar dhe Egzona, kur u pyet se nëse ju duk sikur Egzona po tregoj shumë e afërt me Donaldin, Beatrix ka thënë po.